Dita e 11. Martin Bucer 1491-1551 Furnalta protestante nga Marshall Segal. Ka shumë gjas që Martin Buceri të jetë reformatori më i rëndësishëm, për të cilin mund të mos keni dëgjuar asnjëherë. Ai e udhëhoqi reformimin në hijen e gjigantëve të tjerë gjerman si Luteri dhe Melanktoni, por në fakt ishte udhëheqësi i kishës në qytetin që për një farë kohe u bë kryeqyteti i botës protestante. Buceri lindi në Strasburg më 11 nëntor 1491. Në moshën 15 vjeçare, ju bashkua manastiri dominikan të qytetit, i cili i takonte një urdhri murgjish, të cilët njiheshin ndryshe si predikuesit e kishës së Romës. Murgjit si Buceri, tek fillonin jetën e tyre murgjërore, ndërmerrnin betimet e varfërisë, dëlirësisë dhe bindjes, por, ndryshe nga murgjit e tjerë, këtë gjë e bëni në mes të popullit, duke i shërbyer komunitetit dhe jo të izoluar prej tij në ndonjë manastir larg qyteteve e fshatrave. Murgu beqar që gjithë Gjermania e donte për dhëndër. Martin Buceri për herë të parë dëgjoi për Luterin në prill të vitit 1518. Buceri ishte 26 vjeç, kurse Luteri 34 vjeç. Ai u magjeps nga Luteri, në mënyrë të veçantë, nga bindja e tij që ne drejtësohemi vetëm përmes besimit dhe pa ndonjë kontribut apo merit nga ana jon. 3 vjet më pas, jo vetëm që u largua nga urdhri i murgjve dominikan me qëllim që të predikonte ungjillin, por po ashtu i braktisi edhe betimet e tij murgjërore dhe vendosi të martohej dhe kështu papritur u bë ndoshta murgu beqar që gjithë Gjermania e donte për dhëndër dhe më radikali. Ai u martua me një murgesh të quajtur Elizabeth. Edhe pse Luteri e kishte udhëhequr Bucerin në reformim, Buceri nuk binte dakord për të gjitha gjërat me atin e tij frymëror, pjesërisht për shkak se tashmë ishte ndikuar së tepërmi nga Erazmi, të cilin e vlerësonte dhe admironte pavarësisht nga ndryshimet e tyre teologjike. Prirja përgjithsisht më përfshirëse dhe ekumenike e Bucerit i dha atij mundësinë që në provaninë e Perëndisë të luante një rol domethënës në lëvizjen më të gjerë protestante. Reformim me vetë përmbajtje. Strasburgu u kthye në qendrën e protestantizmit më së shumti, për shkak se Buceri dhe udhëheqësit e tjerë të kësaj lëvizjeje në atë qytet u treguan dorëlëshuar në lidhje me shumë prej çështjeve më të debatueshme dhe ndarse. Për shembull, në vitin 1529, Buceri organizoi një takim historik, edhe pse armiqësor, mes Luterit dhe Zwinglit, rreth darkës së Zotit. Meqense se vetë ishte simpatizant i të dyja qëndrimeve, ai ndërmjetësoi takimin e të dyja palëve me shpresën se do të arrinin një lloj marrëveshjeje, në mënyrë që të nxiste bashkimin e dy degëve të reformimit. Edhe pse takimi nuk çoi në arritjen e një marrëveshjeje për darkën e Zotit, ai vuri në duke rolin që luante ai ishmurg mes Luterit dhe Zwinglit, mes protestantëve të mirëfillt dhe anabaptistëve më radikal, madje edhe mes vetë reformatorëve dhe katolikëve. Në vend që të formonte dhe të udhëhiqte një lëvizje të vetën të dallueshme, për shembull bucerianët, ai u përpoq të sillte lëvizje të ndryshme në mësimin e qartë të shkrimit në një furnalt të madhe protestante. Ai e kuptoi dhe e çmoi fuqinë e vyer e madhështore të solidaritetit. Grupet e para të vogla. Si pasardhësi i çuditshëm i Luterit dhe Erazmit, reformimi i udhëhequr prej Bucerit pati një shije të veçantë dhe gjithëpërfshirëse. Fillimisht, ai thoshte se drejtësimi është vetëm përmes besimit, por gjithashtu kërkonte me zell disiplinën e fuqizuar nga fryma dhe vepra të mira në jetën e krishterë. Deri këtu gjithçka ishte në rregull. Megjithatë, në një pikë të mëvonshme të jetës së vet, ai zuri të fliste për një lloj drejtësimi të dyfisht, gjë që më së paku ishte ngatërruese, për të mos thënë që e zbeu parimin vetëm përmes besimit. Në një mënyrë apo një tjetër, Buceri kujdesej për doktrinën e krishterë. Përpasoj, ai u përpoq me këmbgulje që të vendoste mjetet e disiplinës në kishë.
Së pari, ai shkoi te zyrtarët e Strasburgut dhe ju përgjërua atyre për kufizime më strikte. Kur qeveria refuzoi që të vendoste standarde më rigoroze për bindjen, ai formoi grupe vullnetare besimtarësh në kishat lokale, me qëllim që të ushtronin një llogaridhënie të rregullt dhe disiplinë kishtare. Kështu, Buceri ka të ngjarë që pa dashje apo me ngurrim të ketë qenë ati i grupeve të vogla të studimit biblik, siç i njohim sot. Gjatë mërgimit të përkohshëm në Strasburg, John Calvini u bë vetë dëshmitar i disiplinës që ushtroi në kishën e këtij qyteti dhe punoi me të njëjtat parime kur u kthye në Gjenevë. Calvini i kaloi disa prej viteve më të lumtura të jetës së vet, duke mësuar prej Bucerit në Strasburg, teksa shërbente si pastori i një bashkësie refugjatësh francez. Mastiçi gjerman. Bashkëshortja e parë e Bucerit, me të cilën kishte qenë i martuar për plot 2 dekada, vdiq nga murtaja në vitin 1542. Në shtratin e vdekjes, ajo e nxiti martinin të martohej me Vibrandis Rosenbladin, e cila më vonë u quhet Nusja e Reformimit, sepse që martuar dhe kishte varrosur 3 burra të rëndësishëm të reformimit: Ludwig Kellerin, Johane Kolampadin dhe Wolfgang Kapiton. Edhe ky nga Strasburgu. Vetëm 7 vjet më pas, ajo varrosi edhe bashkëshortin e saj të 4. Ndërsa ky ish murg dha ndihmën si nismëtar në hapjen e shtegut të martesës për murgjit e kthyer në besimin ungjillor, ai gjithashtu lejoi edhe divorcin, por vetëm si një zgjidhje absolutisht e fundit dhe e rrallë, në vend të dënimit me vdekje për kurorshkelje. Përjashtimet e tij shërbyen si një gërshër që priste hapësira lirshmërie në Evropën protestante. Në vitin 1549, për shkak se kompromisi i Augsburgut i detyroi protestantët e Strasburgut që të përqafonin sërish besimet dhe praktikat katolike, Buceri e pranoi ftesën e Thomas Cranmerit për t'u strehuar për një farkohë në Cambridge të Anglisë si profesori mbretëror i teologjisë. Buceri vdiq vetëm 2 vite më vonë, në vitin 1551, përpara se të arrinte të kthehej në Strasburg. Shumë persona e kanë anashkaluar martinin jo të famshëm, ndoshta për shkak se atij i mungonte momenti historik i Luterit dhe Zwinglit, apo për pikëria saktësuese e Melanchthonit dhe Calvinit, por përkundrazi, parapëlqente të ndërtonte ura lidhëse dhe të nxiste unitetin mes reformatorëve. Kjo është pikërisht edhe arsyeja pse duhet që ta përkujtojmë atë, mastiçin gjerman të reformimit protestant.